dhe shumë zhvillime tjera, kam kënaqësi të kem deputetin e Partisë Socialiste, zotin Plerent Ndreca. Zotin Ndreca, mëngjes. Kënaqësi të kem në studio. Kënaqësi është e imja. Pse duhet kjo rezolut? Sepse, si që ka shpiguar dhe kryeministri në prezentimin që bëri në mbledhjen e grupit parlamentar, Shqipëria tashmë ka hyrë në një fazë tjetër, që do të thonë që është një moment tjetër të vrapimit të saj në Europë, për të antarësuar me drejtë plotë në Europë, e për rjedhoj, duhet një fazë e re reformash. Ne kemi ndërmarrë një reformë shumë të rëndësishme, si që është e reformës në drejtësi, e cila realisht ka sjell mjaft produkte, por lufta ndaj korrupsion, mirëqeverisjes dhe shtetit së drejtës është një sfidë e cila konkludohet në një mënyrë, sepse ajo është një sfidë e përjetshme, po konkludohet me një, po themi, me një pikë ku ne zyrtarisht kemi përmbushur standardet europiane në momentin kur ne antarësohemi Bashkimin Evropian. Dhe sfida jonë që ne të antarësohemi në Bashkimin Evropian në 2030 kërkon që ne të kemi një jump tjetër në luftën ndaj korrupsionit, në mirëqeverisjen dhe a zgjidhen këto gjëra me rezoluta? Rezoluta është vullneti politik. Pra, rezoluta është ajo që fë një dokument e i shpalosës së vullnetit ton politik. Pa tjetër që pastaj do kalohet në instrumente parlamentarë, dhe pa tjetër që do ketë pastaj një, si që parashikohet, një komision, i cili do mbledhë gjithë kontributet, gjithë aktorët, gjithë faktorët, në mënyrë që ne të kemi një panoramë qartë situatës në Shqipëri dhe vendeve ku ne mund ndërhyjmë, dhe momenteve ku mund ndërhyjmë dhe mund të ndryshojmë dhe të bëjmë ato reforma që ne kemi dëshirë për të bërë. Lufta ndaj korrupsionit nuk është luftë asnjë një institucioni veç apo një institucioni të tërveç. Është luftë e gjithë shoqërisë ndaj këtij fenomeni i cili ka bashkëshoqëruar Shqipërinë me të drejtën me shekuj. Pra, i bie nëse marrim këtë shabllon, i bie që në këto 11 vjet nuk është luftuar sa duhet korrupsioni. Është luftuar. Për sa kohë erdhëm tek rezoluta? Jo, është luftuar, pa tjetër që është luftuar, dhe nuk besoj se nuk bijem dhe akord me faktin që reforma në drejtësin, në fakt ka dhënë produkte që s'janë parë në paktin që nga 1912 nuk janë parë. Të lloj produkte është luftës ashpër ndaj korrupsionit, por nuk mjafton, duhet të rritëm tjetër. Pra ne, nëse kemi ambicie për të afruar datën e antarësimit Bashkimin Evropian, atëherë duhet shtojmë shpejtësinë për t'u afruar ne asaj date. Për shtuar shpejtësinë dhe për të qenë në një nivel tjetër të punës me këtë problematik, atëherë duhen reforma të tjera. Ne duhet të jemi gjatë gjithë kohës në reforma, duhet të jemi gjatë gjithë kohës në lëvizje, në mënyrë që ne të kemi freskinë e duhur për të ndërmarrë veprimet e duhura për të qenë anëtar i Bashkimit Evropian. Po deklarata zotit Bardhi që thotë që është një gjë e imponuar nga tjerë, pra nuk është gjë e Ramës. Po tash nuk e di, këto janë pastaj pjesë e asaj politikës që shef nën tavolinë edhe mbas dollapit. Unë flas për ato çfarë ne jemi duke shprehur hapur para kamerave dhe në publik. Dhe nuk besoj që ka nevojë zoti Rama të imponojë dikush një vullnet politik që ja kanë dhënë qytetarët e Shqipërisë me votë. Zoti Ndreca, një qytetar i thjeshtë në shtëpi thotë, "Ok, çfarë do ndryshoj pas kësaj rezolute?" Gjërat konkrete. Pra jo me teori në ajër, pra a ndryshon gjë kjo rezolutë? Edhe njëherë që ta kuptojmë. E kuptojmë, pra mandej për të shpjeguar dhe qytetarëve. Po, pra. Qytetarët besojnë shumë qartë. Okay. Ideja është që ne pikë së pari gjithçka fillon me vullnet politik. Madje për të kthyer për një moment në kohë. Edhe me reformën e drejtësisë, ne kemi shprehur një vullnet politik, e kemi pas programin politik, e kemi trajtuar në parlament programin politik që është miratuar në parlament. Dhe kemi shprehur ne vullnetin politik dhe ne themi që ne duhet hecim në një ritëm tjetër, të godasim fenomene të cilat akoma nuk i kemi goditur as sa duhet. Dhe të thrasim aktorë dhe faktorë tjerë që ta mbashkohen në këtë luftë. Tani ne bijem dakord që këto janë reforma për shtet. Nuk janë reforma për një qeveri apo për një ministri. Këto janë reforma për shtetbërje. Shtetbërje e një shteti që ne pretendojmë të jetë nesër antar i Bashkimit Evropian. Tani ne shprehemi pikë së pari vullnetin tonë si pal, se në fund ditës ne nuk i bëjmë të gjitha. Pra ne kemi 74 vota, por këto reforma kërkojnë shumë vota, por nuk mjaftojnë prapë as vota në parlament, nuk mjafton madje as parlamenti vet. Mjafton duhet edhe media, duhet edhe shoqëria civile, duhet çdo aktor i mundshëm që ka mundësi të bëjë të japë kontribut, duhet i bashkohet ti aksioni kombëtar do të quajë unë, për të kaluar një nivel tjetër. Tani kush janë konkretet? Nuk mund të themi konkrete pa ulur gjithë ta aktor dhe faktor,
dhe për të përcaktuar se kush janë vendet, momentet apo veprimin që ne duhet ndërmarrim. Ama ne kemi shprehur vullnet politik, ne themi që tani na duhet një vrapim tjetër, na duhet një sprint tjetër. Në mënyrë që ta afrojmë datën për Bashkimin Evropian. Zotë Ndreca, me që përmendët reformën në drejtësi, ka shumë zëra që thonë që me një komision të ngritur, ku do të vijë zoti Xhafa, do kontrollohet SPAK-u. A ne si është vërteta? Po, kjo është aludime kryesisht mediatike që përbëjnë lajmë në fakt, që është vërteta, po në thelbë s'ka asgjë. Tashmë, unë mendoj se kemi shkuar në një pikë të historisë tonë që politika as nuk e mendon më që të kontrollojë SPAK, edhe as është e pakonceptueshme tashmë të kontrollohet SPAK, sepse nuk ka asnjë sens. Është vetë ndërtuar sistemi, infrastruktura e tillë e gjithë institucionit drejtësisë është e tillë e ndërtuar që secili për institucionet bëj check and balance me institucionet tjera drejtësisë. Pra, SPAK-un kontrollon vetëm gjykata. Gjykata në shkallë SPAK kontrollon vetëm gjykata e apelit, gjykata e apelit kontrollon vetëm gjykata e lartë, gjykata e lartë në disa raste kontrollon vetëm gjykata kushtetuese. Parlamenti sigurisht ka rolin e vet monitorues. Po se ju pam në raportimin e Totem Metani, që ishte goxha jashtëpër në sensin për të mirë në punës, jo jashtëpër me Zotin Metani. Sigurisht, ishte profesional, nuk është se ne me Zotin Metani jemi ka kohë, po ishte i debat pikrisht në këtë sens, pra që gjitha institucionet luajnë rolin e vet. Dhe unë e thashë në atë raportim që ma dhe u kesh kuptua kur thashë SPAK-u i magistratë. E kisha fjallin me atë grind, me atë profesionalizm, me atë dëshirë për të përdhuar rezultat, duhet si dhe një institucion si që është i LD-ja. Pra me njëtin grind, profesionalizm, vullnet që ka shfaqur SPAK-u për të mbritur produktet e veta. Pra SPAK-u i ka arritur produktet e veta. Për LD-ja si ka mundësit në burime njerëzore, apo nuk... Kjo është pasaj një gjë tjetër. Jo, nuk është se s'ka vullnet, absolutisht që vullnetin e ka, por çështja është se ka disa, ndoshta nuk ka atë që unë e thash, pra atë grindën, atë vullnetin, atë dëshirën për të shtyrë dhe për të qenë agresiv në produktet e punës tënde, mendoj unë. Në mënyrë që gjithkush të ndjehet i kontrolluar. Pra në ky është një sistem i cili pavarësia do të thotë ti punon i qetë në punën tënde, por jo i pa kontrolluar, pra nuk du të ndjehesh i pa kontrolluar. Kjo është check and balance. Dhe unë mendoj që duke bërë gjithë institucionet e drejtësisë punën e tyre, me të njëjtën, me atë frymë që kushtetuta ju ka dhënë në si kompetenca, duke krijuar tensionin e shëndetshëm midis njëri tjetrit, ajo është, mendoj, arritje që sistemi pastaj vetë rregullohet dhe vetë sistemon edhe problematika që mund ndeshën natyrshëm në ushtrimin e detyrave të tyre. Parlamenti monitoron, pra është një, si më thënë, segmenti fundor i cili garanton që institucionet përshkojnë ndërtimin kushtetues, le të themi, por nuk ndërhyn dot çështje konkrete. Pra parlamenti nuk është ai që ndërhyn dhe verifikon çështje konkrete. Ne prandaj kemi ndërtuar një institucion siç është Inspektorati i Lartë i Drejtësisë, i cili ka gjithë mundësinë që të ndërhyjë me profesionalizmin që ligji ja ka garantuar në çështje konkrete, por nëse lihen gepe, hapësira dhe nuk krijohet ky tensioni, atëherë krijohet mundësia për korporatizëm. Pra brenda sistemit që fillon e krijohet një korporatizëm i cili pastaj dëmton në fund ditës kë dëmton qytetarin e Republikës Shqipërisë. A zonë Ndreca, deri në këto momente sipas jush, cila është gjëja që nuk ka shkuar siç duhet nga reforma Ndreci? O që nuk ka ecur me hapin që pritej? Sa për e thashë, në fakt, unë mendoj që, po kjo nuk është qështje e ligjit, unë mendoj që është qështje e gjeturit, le themi, të rrugës, në këto pak vite, se nuk janë shumë vite, me thënë drejtën, janë pak vite, që se cili institucion të bëhe në mënyrë të përgjeshme, në mënyrë të pamvarur, në mënyrë agresive, në thonjëza, pra në kuptimin pozitiv, se cili kompetencën e ti të ashtrojë në mënyrë precize dhe të fort kompetencën e ti. Pra, duke krijuar tensionet e nevojshme që vetë sistemi i nevojitën. Pra, që do me thënë tensionet, se mund edhe kjo të kishë kuptohet. Po, kishë kuptohet. Tensionet do të thotë që nëse gjukata shkallës parë gabon, gjukata apelit duhet me pa tjetër të regulloj, të riparoj gjithë dhe gabimin që bën shkalla parë. Nëse gjukata apelit gabon, është gjukata lartë, e cila jo vetëm riparon, por krijon standarte unifikuese. Unë e thash edhe në komision, është shqetësuese fakti që ka aq shumë nga gjukata lartë, aq shumë mos pranime, rekursesh,
Pse është shqetësuese? Është shqetësuese sepse nëse ti ke, po themi shifrat se nuk i kam shifrat, por nëse ti ke 1000 rekurse dhe pranon vetëm 10, tani ka një problem aty ose të 900 që kanë bërë rekurs, që në fakt janë avokat. Po, janë profesionistë siç duhet ose gjykata e lartë nuk ka pasur nerva lart, ose gjykata e lartë popullore që s'ka pasur nerva ti për të hequr për të hequr dosje nga pikpamja stoqe, cënon drejt për drejt thelbin e drejtësisë që është të vlerësosh, shikosh me kujdes, a ka vend për ndërhyrje vendimet e gjykatave më të ulta dhe kjo krijon pra atë balancën dhe çekun njëkohësisht gjithë sistemin. Në mënyrë që ai që ankohet, ai që bën rekurs, të marrë drejtësi. Pra nuk është e thjeshtë që tulesh të bësh një rekurs në sidomos gjykatë lartë me ndryshimet ligjore që kanë pësuar, që është më kufizuar arsye pse duhet të shkosh në gjykatë lartë. Por fakti që ka kaq shumë për mua është shqetësuesur, nuk di të them se a ka drejtë as ka drejtë, sepse as nuk më takon, pra parlamenti as nuk i takon të futet në këto. Por ama ajo është një statistikë që më shqetëson. Është një statistikë që më shqetësonte që ILD-ja kishte marrë shqyrtim vetëm 2% apo 0.7% të ankesave kishte quar në procedim disiplinor. Pjesa tjetër ishin arkivuar. Për mua përbën shqetësim kjo në pamjet parë për prima facie. Që do të thotë që duhet thelluar në këtë gjë. A thua mos po krijojmë një korporatizëm, pra që po bijem dakord që të shkojnë gjërat kështu edhe të ecim të heqim stoqjet. Në fakt ne nuk jemi për të ecur stoqje, ne jemi për të drejtësi. Kështu që këto janë gjëra që mendoj që duhen parë, nuk i di në thelb se pse, arsyet, por duhen parë në mënyrë që ne tregojmë gjithë të vullnet dhe rezultatet që janë realizuar të jenë realisht drejtësi eficiente dhe efektive. A zotë ndrejtësa, shumë kolegë tuaj jurist, po marë profesionin tuaj të parë, ju edhe politikanin, kanë deklaruar që gjykatat, GKKO-ja, por edhe apeli, janë kthyer në noter të spakut. Këto ata e ndeshën dhe nga seanca gjyqësore, ku asgjë nuk merret parasysh nga ana e mbrojtjes, në shumicën e rasteve, dhe gjykatat janë kthyer në noter të spakut. Tani unë jo më larg se para 3-4 muajsh, u kem qenë pjesë sistemit dhe kam qenë edhe në gjykatën e posaçme. Kam pasur çështje aty. Nuk mund ta them këtë që është noteri i spakut, por sigurisht që ka shqetësime, pa ka shqetësime për dhe këto shqetësime unë si tashmë si parlamentar nuk më lejohet që të ngrej çështje konkrete. Por më lejohet të them që këto shqetësime duan adresuar ke institucionet përkatës. Dhe një ndër institucionet është gjykata e lartë dhe inspektori i lartë i drejtësisë. Pra vetë sistemi duhet rregullohet, do vetë rregullohet. Prandaj është ndërtuar infrastruktura kushtetuese që vetë sistemi duhet vetë rregullohet. Ky nëse është e vërtet, kjo që thoni apo që thon kolegët e mi, që unë nuk mund ta them që është vërtet, mund të kenë raste sporadike, patjetër ka gjithmonë raste ku ka kështu, por nuk di të them që gjithë sa është masa sa është masa dhe sa është masa e vërtetës të këtë gjë. Është shqetësuese patjetër, nëse gjykata se ne prandaj kemi gjykatat, nëse do i besonim spakut, nëse kishim nevojë të kemi për gjykatën, pra djalim në fundit spaku është pal. Pra ai është e vërtetë dhe siç është e vërtetë ky mëngjes që na ka bërë bashk, që ai ka prodhuar rezultate absolutisht. Dhe është një ndër institucionet pararoj në luftën ndaj korrupsionit, por edhe në Por ama nuk është i pagabushur. Absolutisht, se ndryshe nuk kishim se të caktoshim gjykata që të kontrollonin spakun. S'kishim se të caktonin gjykata apeli, s'kishim se të caktonin gjykata lartë apo gjykata kushtetuese. Eksaktësisht kjo është arsyeja pse vendoset që gjithë kjo hierarki institucionesh për të kontrolluar çdo gabim që bëhet nga edhe për të riparuar çdo gabim që bëhet nga gjykatat më të ulta. Edhe me që jemi tek spaku, tek besimi te spaku, do doja ndaja me ju disa dhëna shumë interesante pasi shumica e shqiptarëve në matin e fundit të barometrit në Euronews Albania kam vlerësuar pozitivisht punën e spakut. Të pyetur si e vlerësojnë punën e spak dhe më sot, 1000 persona e intervistuar janë përgjigjur në masën 54% se vlerësojnë pozitivisht punën e spak dhe vetëm 20.4% kanë vlerësuar negative, kanë vlerësim negativ për të. 24.8% e të pyeturve janë shprehur neutral në vlerësimin e tyre për punën e spak. Ky vlerësim me tre matje të ndryshuara të realizuar në 7 muaj nga barometri, me të njëjtën pyetje dhe me të njëjtën shkallë matse, vazhdon të jetë në shumicë pozitive. Në nëntor të vitit 2023, vlerësimi pozitiv për spakun ka qenë 50%, në shkurt të 2024, 56.8% dhe në maj 54%. Do të ndërreca? E mbajmë pak të kjo tabela, ju lutem, të tabela që janë gjithë institucionet. Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, delegacioni BE-s, OSBE-ja dhe
institucioni i parë shqiptarë SPAK-u? Është, le të themi, e pritshme, sepse realisht një ndër arritjet e SPAK-ut është që ka krijuar besim të lartë në publik. Dhe kjo është një ndër produktet. Edhe çfarë është jetuese po mund ndjesë ndër prezantën drejtsa. Fakti që është ambasadë amerikane dhe BE-ja të para të dyta. Kjo është jetuese se jo, ka duhet, duhet, ka vite që është. Po pra nuk duhet të jetë kështu. Themi duhet të jenë institucione shqiptare. Po, po ne kemi këto shqiptarë që besojmë çik më shumë në tuajve dhe ç'është vërtetë tani fakti që ne tentojmë të shkojmë drejt standardeve të këtyre shteteve që ato që përfaqësojnë ata, patjetër që ne ata i kemi si model. Dhe konsideron si etalon matës dhe unë e shof normalin në këtë kuptim. Por kjo është hapasapi, pra SPAK-u, rritja e SPAK-ut në atë pikë do të thotë që ja ka filluar një institucion të krijojë një po themi besueshmëri të lartë, por edhe qeveria nuk është poshtë, pra qeveria ne keni ke mbas presidentit, është qeveria. Por është presidenti, pra, qeveria, policia, pushteti pra, lokal. Ka një ngritje tavash në gjithë të rendit. Shikon çik fundin, partitë politike 12.7. Parlamenti 15.4. Po, kjo është shqetësuese. Fakti që parlamenti është në këtë pikë do të thotë që parlamenti me thënë drejtën nuk e ka ushtruar dukshëm në sytë e publikut atë rol që në fakt ka, është institucion më i rëndësishëm i shtetit shqiptar. Është më i rëndësishëm se qeveria, është më i rëndësishëm se pushteti gjyqësor, pra sepse aty ai është mbartësi i suverenitetit të popullit. Por pa ju futur të shirë këty... Mos e rezëm detajme dhe, për dhe SPAK-u i kadrë të pra është i legitimuar. SPAK-u ka kryu, do një ndër produktet e institucionet drejtësisë është besueshmëria që duhet kënë në tek qytetarët. Pra qytetarët jo vetëm duhet marrin drejtësi, por duhet duket në sytë e qytetarëve që po jepet drejtësi. Dhe SPAK-u ka arritur që një ndër produktet e ti ta realizoj. Pra faktin që ka krijuar një besueshmëri të lartë në publik, është një produkt i realizuar nga SPAK-u. Një ndër gjë, duhet bëjnë institucionet tjera. Pra edhe gjykata shkallës parë, duhet të ketë një besueshmëri të lartë, në, se ju nuk e keni futur. Gjykatat ishin në vend të katër nga fundi, 17.2. Gjykatat në tërësi. Kjo do të thotë pra që gjykatat nuk po luajnë rolin ndoshta siç duhet në sytë e publikut, që të kuptohet që ore edhe gjykatat janë pjesë e kësaj gjëse. Jo pjesë, por në fakt janë më rëndësishme pjesë e sistemit drejtësisë, janë gjykatat që bëjnë drejtësi, nuk bëjnë as SPAK-u, as avokatët. SPAK-u dhe avokatët janë palë për para gjykatës. Janë palë para gjykatës, kështu që gjykatat duhet luajnë rolin kryesor tashmë, pra duhet çohen në nivelin e duhur që publiku të ketë besim nëpërmjet asaj që un po thoja. Pra SPAK-u ka arritur edhe një produkt tjetër, që është mendoj unë, si pas mendimit tim, ai ja ka arritur që ka zhdukur atë që ne, atë mentalitet që kishim ne, apo atë problematik që kishim kulturën e pandushkueshmërisë. Pra sot, shumë pak, edhe në politikë, më djetë, në shumë, po bëhen për ditë më pak, njerëzit që besojnë që SPAK-u nuk ka arritur që ta zhduk të kulturën e pandushkueshmërisë. Po, ama, që është rëndësishme, edhe vetë drejtësia duhet zhduki nga rradhët e saj kulturën pandushkueshmërisë. Pra dhe vetë gjyqtari duhet të ndjehet i kontrolluar. Pra duhet ndjehet që nesër do ta kontrollojë dikush dhe mund të ketë procedime në lidhje me këtë çështje. A e frikson politikën? Politikën. Fakti që SPAK është institucioni më i besueshëm shqiptar. Jo, SPAK, sepse në pyetjet që keni nuk është për politikën, pyetjet që keni është për jo, fakti që besimi pra, që kanë kaq shumë besim te SPAK-u dhe jo, SB. SB mos harrojmë se SPAK-u është prodhimi i politikës. Okay. Pra çdo institucion po ndonjëherë prodhimi ajo mund ta kalojë. Patjetër, edhe kjo nuk do të thotë absolutisht asgjë në kuptimin negativ, përkundrazi. Ajo është tregues i faktit që kjo reformë që është bërë po jep rezultatet e veta dhe publiku po forcon besimin, sepse ky ka qenë qëllimi ynë. Pra një ndër qëllimet tona ishte që të forcojmë besimin e publikut tek drejtësia, e cila ka qenë rënuar, nëse ti je mamën sepse je gazetar i vjetër, ti e din se ku kanë qenë gjykata dhe prokuroria dikur. Po. Fakti që ka shkuar këtu do të thotë që është me edhe meritë jona, pra mbështetjes pa kompromis të gjithçka e ka kërkuar SPAK-u. Dhe gjithçka që është dashur SPAK-u ne kemi edhe publikisht. Pra ne jemi mbështetësit kryesor të këtij institucioni, por jo vetëm publikisht, por edhe me financa, edhe me infrastrukturë, edhe me çfarë ju është dashur çdo prokuror, çdo kërkesë e SPAK-ut është realizuar. Ja, pak më parë ju përmendët parlamentin dhe besimin që është në vend parafundit, duke thënë, duke cituar ju që ndoshta parlamenti s'e ka bërë punën siç duhet.
Dhe një nga punët që parlamenti nuk ka bërësisht duhet është vota e emigrantëve, vota e diasporës. Në fakt, për çën korrekt, nuk thashë parlamenti nuk e ka bërë punën siç duhet. Thashë parlamenti nuk është dukur sikur. Nuk është dukur sikur ka bërë punën. Në fakt, vota e diasporës nuk e ka bërë. U desh një mbledhje e fshillit të urdhëve, siç quhet? Jo, nuk shoh si thurve, po ka një grup i cili merret me tryezat e dialogut. Po, tryezat e dialogut që merret me reformat, në rastin konkret reformën zgjedhore, i cili sigurisht po shqyrton çdo mundësi që jemi vonë. Ka për ju po pyet sigurisht, jemi teknikisht, teknikisht sipas KQZ-s, sepse ky është një problem më shumë infrastrukturor, sipas KQZ-s vonë, por jo e pa realizueshëm. Dhe në informacionin që kam unë, është vetëm problem teknik, pra infrastrukturor, se si do realizohet teknikisht. Kur them teknikisht, kam fjalën dhe si do garantohet fshefësia votës, si do garantohet... Është më kryesore. Exakt, dhe këtu ka realisht shumë vështirësi teknike, se si ta garantosh, po që është përëndësish, për edhe të kryesh besimin që po e garanton. Se ti mund të garantosh, po... Nuk ka besim, nuk kryon besim. Pra ti du të ndërtosh një sistem tjetër që jo vetëm ta realizosh në sytë tu apo në sytë partive politike këtë gjë, por duhet ta garantosh në sytë publikut. Po çfarë ka... do të ndërtesa tani duhet po e pyes juristin, është vishur një pak nga konsum politikanit, nëse nuk voton diaspora në zgjedhjet e ardhshme. Gjithmonë duke referuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Diaspora s'ka votuar, nuk është se gjykata kushtetuese e detyron, gjykata kushtetuese. Kishte lënë afat janarin. Jo, gjykata kushtetuese thotë që është një, le të themi, një e drejtë kushtetuese, por ai do realizohet në bazë legjislacionit, pra në bazë kodit zgjedhor, i cili nëse ti arrin të gjesh sistemin e duhur të duhur të garantimit të fshehtësisë apo të votës, mund ta realizosh, por që nuk e di, nuk un them që pra, nuk rrezikon që zgjedhjet të shpallen antikushtetuese nëse një grup i diasporës bën një ankim në gjykatë kushtetuese? Nuk rezulton kështu, se vendimi i gjykatës kushtetuese ka detyruar kuvendin për të bërë një veprim caktuar. Vendimi i gjykatës kushtetuese ka thënë që është një drejtë kushtetuese e gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Në dinin tim vendimi thotë që çdo zgjedhje pas datës 16 janar do të jetë antikushtetuese. I bie që duhet të shfuqizojmë gjithë zgjedhjet që kemi bërë. Ja, nga ky moment flasim për vendimin e gjykatës kushtetuese, që ishte në afat 16 janar, mbes duhet më konfirmo pak si datë, që pas kësaj date çdo zgjedhje është antikushtetuese. Nuk më rezulton që është vendimi i gjykatës kushtetuese, megjithatë janë duhet parë vendime me detaje. Zotë Ndreca, duhet ndalim në fund fare tek Milano nesër. Do të jeni apo jo? Jo, unë nuk do jem se kam një angazhim tjetër politik të paracaktuar, por besoj se duan, do ketë. Se duan këto zotë Ndreca? Ka të bëjë me këtë që sapo folëm? Jo, nuk e besoj që ka lidhje me këtë, por është një aktivitet i paralajmëruar, ka kohë, në fakt është një aktivitet i cili ka kohë që organizohen Partinë Socialiste, po vetëm për shkak mundësive dhe agendave të kryeministit ndoshta shtyr, por që është një gjë që planifikohet ka kohë. Dhe unë mendoj që është gjë shumë e mirë, është gjë fantastike që kryeministri i Shqipërisë, se nuk është vetëm kryetari i Partisë Socialiste, pra po shkon kryeministri i Shqipërisë, që takon bashkëqytetarët, bashkëqytetarët tanë në vende të tjera të Evropës, gjë që nuk ka ndodhur në gjithë këto vite. Dhe është një momentum, le të themi, që i afrimit dhe i komunikimit me ata që cilët në fakt kanë realizuar kontributet të larta, kontributet të mëdha për këtë vend. Dhe që pa tjetër, është një mënyrë për të gjetur edhe forma të reja komunikime, edhe kjo e drejta atyre për të votuar është një formë tjetër. Është një matje pulsi nga ana e Partisë Socialiste kjo? Jo, nuk është qëllim ky, sepse nuk e ka bërë Partia Socialiste, pra nuk është thjesht Partia Socialiste që po e bën, pavarësisht se patjetër shumica mbështesëve do jenë të Partisë Socialiste, por nuk është ky qëllimi. Matja pulsit realizohet në mënyra të tjera, nuk realizohet me mitingje. Sondazhet, që ju i keni për... Sigurisht, pra, nëse do flasim për matje pulsi politik, ne kemi instrumenta të tjera që e masë, kështu që nuk është ky, por është një formë, le të themi, e komunikimit me bashkëqytetarët për të krijuar një frym tjetër dhe për të marrë kontributet sa është e mundur, por edhe për të bërë thirrje që ata të shtojnë kontributet për vendin tonë, i cili tashmë është vendi i 10 milion turistëve, kështu që ka hapësira dhe mundësira edhe për ata që të rikthehen në vendin e tyre. Zotë Ndreca, shumë faleminderit. Kënaqësi të nisë ditën me ju. Ju uroj një fundjavë sa më të bukur. Keni angazhime, vetë thatë, fund të marr. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Okej, do shkojmë ndërprerje të shkurtër publicitare, do rikthehemi sërish.